tragedie, cila nuk është e raport që ndodhi në ato gara atje ilegale. Për çudi shteti si duket i ka shti veshtën lesh, si themi ne. Ata djem vërtet kanë qenë dy për këne, kanë qenë futbolist klubin Gjakova, kanë qenë shambull, e kanë darë sportin, edhe kanë qenë shumë shokë të mirë, edhe si që shifni, edhe si që je për rasti tash, ashtu që ishin, ashtu dhe shkuan së bashku. Ka ardhë koha fundit që vlezet drita e jeshile për shtetin e të merë masa për këto gjana. Ju lutem, ma konfirmojnë që kanë qenë shumë dashurum në bazë gorave, por si duket këta kanë qenë vetëm shikues, nuk kanë qenë vëzvitës të aty në gorave. Faleminderit për bushllimet. Spori, ju përshëndes juve si të staf, përshëndes edhe mucafirët aty që i keni studio në një temë bashkë të qelluar, të cilën nuk është hera parë që ndodhin këto raste. Në vërtet i humbëm tre çuna, shumë të mirë, shumë dashën për veten, shtëpinë e tyre, por edhe për qytetin, por edhe për shijet edhe dhimbja që kanë edhe mbar Kosovë. Vërtet nga kjo tragedi jo e legjitimume, tragedi e cila nuk është hera parë që ndodhin ato gara atje ilegale, për çudi shteti si duket i ka shti veshtën lesh, si themi ne, duhet bëhet diçka e madhe që të ndërmirët mandej hapat. Vërtet humbëm të rëdjem, e dim ne si e kemi ndi, po dhe ju atje si e shprehet deri me tani. Ata djem vërtet kanë qenë dy për këne, kanë qenë futbolist klubin Gjakova, kanë qenë shambull, e kanë darë sportin, edhe kanë qenë shumë shokë të mirë, edhe si që shifni, edhe si që je për rasti tash, ashtu që ishin, ashtu dhe shkuan së bashku. Në jetën e amë shumë, ande, kështu që, unë s'pari shprej ngushtimet familjarëve të biba, familjes Bedia edhe Syla, të cilët kanë dhimbje të madhe, por edhe ne s'bashku ndojmë me ta. Ne i humbëm dy futbolist, ish futbolist klubit, shumë shkëqyrshëm, shumë dashtun për shoqërinë e tyre, po edhe për stafin të udhëhec që kanë qenë të ndëgjuar. Inshallah do jetë e fundit kjo rast, e nuk do të përsëritet më që të humbim djem tre e vajza treja, se në vitin e fundit në Kosovë kanë ndodhur shumë gjëra që vërtet na kanë bërë trishtohemi. Ne si prind, si udhëhec, si profesor, edhe si institucione. Ka ardhë koha fundit që vlezet drita e jeshile për shtetin e të merë masa për këto gjana. Ju lutëm, prapë po them, pjesim këta djem fundit që humbin jetën kështu në këto rrethana, jo të lakmushme. Për zotën, ta them drejten, për që kanë qenë shumë djem turt dhe djem të mirë, atë njohen i gjithë rrethit, e sidomos shoqëria e tyre. Mu, nga rasti që kanë ndodhur, po ma konfirmojnë që kanë qenë shumë dashurum në bazë gorave, por si duket këta kanë qenë vetëm shikues, nuk kanë qenë vëzvitës të aty në gorave. Edhe ja që ndodhi kjo, që nuk kanë qenë dashtë ndodhë spori, edhe e dyta s'ka qenë dashtë të mbanë këto farë. Ata djemë, në hungin aty në djemëve, shoqëria atyre kanë di shumë. Të themë, se mbra me patën vërrimin e ishë futbolistit Lërdën Syles, nuk e zbisi të shprejë, të themë, me qindra e qindra njerëz, që edhe ata kanë përjetu shumë keqë, të gjitha vinceve, prit Gjakovës, rrethines e Metutje, po ishin edhe kolegë t'ju të shumët, të cilët me punën e tyre donin që sa do pak edhe t'ju hekshin dhimbjen edhe familjarve, edhe ato t'i merrin disa informacionet rrëdhjenve tyre. Po,
Por, besom, kur i kam pa futbolistet aty, si qanin e si ndishin vetën, bile një disa për i tyre të ishin, o, zot, kemi mundë dhe ne t'jemi me Lordonin edhe me Molosin. Vërtet, kanë qenë për të një mirë, me qenë se shumicin e tyre tash kanë kalu në për klubet që janë rritë, të ndryshme, e si në vend dhe janë vendit, po disa kanë kalu në profesionet e tyre, por janë gjithë unikë dhe gjithë bashku. E qarë... Kjo, mu më bënë flutun se ishin gjithë rrumull aty, por e shprejnë një në non edhe e kishin edhe atë në ngushlimin edhe poshtlykun që do ta keni tash në basë që do ta kanë, tash në basë për ata dy kolegë tyre, shokë tyre, që i kanë dashë njëri tjetërin.